Skandali i rushfetit të Ilir Metës u thellua dhe mori më shumë erë nga përpjekja e dëshpëruar Edi Ramës, edhe pse reagimi i ti ishte i thatë sa për të larë gojën. Me anë të zyrës e ty, Edi Rama u mundua të komunikonte se avokatët e qeverisë në zyrën arbitrajit në Vjenë nuk pas kanë përmëndur emrin e Ilir Metës si përfitues i rushfeteve me shumat të mdha. Po qëfar ka deklaruar zyrtarish në fakt të zezë mbi të bardhë, avokati i qeverisë shqiptare Oliver Sejt dhe Tim Schreiber në dokumentin zyrtar drejtuar arbitrajit të Vjenës me datë 30 qeshor 2015. Ashtu si mund të shihni dhe nga pamjet në ekran, ata janë shprehur si më poshtë. Dia ka marrë miliona euro nga qezë në atë ko dhe i ka justifikuar këto shuma për rryshfete për zyrtar të lartë, përfshirë një ish kryeministër, i cili ka qenë më parë në akuzë për korrupsion. Agjencia ndërkombëtare e lajmeve Birn, që botoi këtë skandal, ka arritur në konkluzionin se ish kryeministri që përmendin avokatët e qeverisë, i cili ka qenë më parë në akuzë për korrupsion, është Ilir Meta. I gjithë hetimi, bazuar dhe në deklaratat e mëparshme të qezë para autoriteteve shqiptare, qon ashtu si që kanë pranuar zyrtarisht avokatët e qeverisë shqiptare të Ilir Meta. Birn flet edhe për rrethanat të tjera që e lidhin Ilir Metën me Dian, si për shembull, vajtjen e tij deri në prag në zyrat qendrore të qezë për të lobuar që Dia, kompania që ka shpërndarë rushfetin, të kontraktohej për mbledhjen e borxheve dhe për shërbime të tjera. Dokumentet të siguruara nga Birn, që do të bëhen publike edhe për mediat, dhe të publikuara që nga data 3 qeshori 2015, tregojnë se ish drejtori i përgjithshëm i qezë shpërndarje, Josef Hajsek, ka konfirmuar se Kastrioti Ismailaj u rekomandua për të marë pikërisht këtë pozicion dhe këtë kontrat nga Ilir Meta, i cili u ofrua edhe si garant i marveshjes. Këto janë faktet. Kjo është e vërteta. Të tjerat janë thjesht përpjekje të dëshpëruara për të mbuluar këtë skandal. Ngjarja është shumë e rëndë dhe kërkon një hetim të menjëhershëm dhe serioz nga prokurori i përgjithshëm. Kjo mund të arrihet vetëm pas dorëheqjes së Ilir Metës nga posti i numrit 2 të qeverisë dhe dorëzimin e tij para drejtësisë për të trajtuar si qytetar i thjeshtë.